Semi në Shkodër shohim se si është kremtuar ditën e sot me Bajrami atje. Kam Todor Gjergën. Todor, përshëndetje. Si është kremtuar falja e Bajramit sot në Shkodër? Mirëmëngjes, Esmeralda. Fillimisht më lejoni që t'u uroj gjithë besimtarët musliman kudo që ndodhen gëzuar dhe me zemër të bardhë fitër Bajramin. Dhe qoftë muaj që lan pas, muaj i Ramazanit, qoftë një agjerim i pranuar dhe sjell vetëm begati për familjet e tyre. Në fakt që në orën 6:30 të mëngjesit të sotëm, qindra besimtarë musliman u vendosën në sheshin pranë xhamisë së Bubekër në qytetin e Shkodrës, duke kremtuar faljen e mëngjesit të fitër Bajramit dhe duhet themi që në shesh ishin qindra besimtarë të shumë, cilët mezi kishin pritur në fakt ditën e fitër Bajramit. Gjithashtu do të thënë që në fjalën e tij mufti i Shkodrës Imam Muhammed Sytari vendosi le të themi atë theksin tek rëndësia që ka qytetërit e sotëm t'i afrohen besimit për t'u larguar kështu veseve dhe degenerimit që po pson shoqëria për shkak të arsyeve të shumta, për shkak të rrjeteve sociale, por dhe propagandave të ndryshme që po shpërndahen përmes tyre. Gjithashtu, një rëndësi të veçantë i theksoj që duhet ketë familja e si vetmi virtyt i cili do të mbajë rinin të shëndetshme dhe të rritet në mënyrën më të mirë dhe me virtyte. Në fakt, tashmë ditën e sotme do të vjojnë kremtimet e fitër Bajramit në qytetin e Shkodrës në xhamin e qytetit, ndërsa nuk pritet që të ketë vizita kortezie nga autoritetet lokale apo nga komunitetet e tjera fetare. Falenderoj Teodor nga Shkodër.